Mirëdita të dashur nxënës. Nga lënda e gjuhës shqipe për klasën e 6, sot do të mësojmë për njësinë, kohët e thjeshta dhe kohët e përbëra të foljet. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore. Tregon kohët e thjeshta të foljes. Gjen kohët e përbëra të foljes. Përdor drejt foljet. Fjalët kyç, folje, kohë thjesht, kohë përbër. Burimi, gjuha shqipe, 7, bari beci. Kohët e foljes. Kohët themelore të foljes janë e tashmja, e shkuara dhe ardhmja. Përveç përdorimeve themelore, kohët kanë edhe përdorime të veçanta. Kohët e foljes ndahen në kohë të thjeshta dhe kohë të përbëra. Kohët e thjeshta janë e tashmja, e pakryera, e kryera e thjesht dhe e ardhmja. Pra janë 4 kohë. Ato formohen kryesisht me mbaresa të ndryshme që i shtohen foljes. Mësoj, pra mbaresa jë, tema mëso. Shikoni keni mbaresa të hjezuar me ngjyrë më të zezë. Mësoja, tema mëso, jam mbaresa, mësova, mëso. Tema jetë pa ndryshuar, pra, va mbaresa, ose me pjesën do të mësaj, është fjala për kohën e ardhme. Kohët e përbëra janë e kryera të shkuar dhe ardhmja e përparme. Për shembull, në mënyrën dëftore e kryera ka mësuar, mëse e kryera kisha mësuar, e kryera e të shkuar, pata mësuar dhe armja për parmja do të ke mësuar. Kohët e përbëra pra formohen me pjesoren e foljes dhe me anë të foljeve ndihmëse kam dhe jam. Kam për formën veprore dhe jam për formën jo veprore. Shikoni një skem të paraqitur të kohëve të foljes. Kohët e foljes, pra anën e majtë nga jo, kohët e thjeshta, e tashme, e pakryer, e kryer e thjesht, e ardhme, dhe anën e djathtë, kohët e përbëra, e kryer, mëse e kryer e të shkuar, e ardhme e përparme. Pra janë 8 kohë të foljes, 4 të thjeshta dhe 4 të përbëra. Pra 4 kohë të thjeshta dhe 4 të përbëra. Kohët e mënyrës dëftore. Mënyra dëftore ka 3 kohë themelore, të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen. Koha e tashme tregon se veprimi treguar nga folja kryhet në çastin kur flasim ose shkruajmë. Për shembull, ndërtimi i kështjellës së Rozofatit ka një gojëdhënë të bukur. Shikoni, e keni foljen ka. Koha e shkuar tregon se veprimi treguar nga folja kryhet para çastit kur flasim ose shkruajmë. Koha e shkuar ka 5 nëndarje, të pakryeren, të kryeren e thjesht, të kryeren, mëse të kryeren dhe të kryeren e të shkuar. Koha e pakryer tregon se veprimi treguar nga folja është në zhvillim e sipur
në një qas të caktuar të së shkuarës. Për shambull, aty maj kodrës pononin tre vëllezër, ndërtonin një kështjel, murin që e bënin ditën u prishej natën dhe kështu nuk e lartonin dot. I kemi foljet në kohën e pa kryer, shikoni, nxënës të dashur i keni të hjezuara, punonin, ndërtonin, bënin, u prishej, lartonin. Koha e kryer e thjesht, tregon se veprimi treguar nga folja ka përfunduar në një qast të caktuar të së shkuarës. Për shambull, i ra mjegull a bunës dhe mbëlloj të tërë. Kjo mjegull mbeti ato 3 ditë e 3 netë. Pas 3 ditësh e 3 netësh, fryv një erë e hollë dhe lartoj mjegullën. E lartoj dhe shpuri gjë në kodrën e baldanuzit. I kemi foljet në kohën e kryer të thjeshtë. Ra, mbëlloj, mbeti, fryu, lartoj, shpuri. Koha e kryer. Koha e kryer tregon se veprimi treguar nga folja ka përfunduar, por nuk i ka shkëputur lidhjet me çastin kur flasim ose shkruajmë. Ndërtimi i kështjellës së Rozofatit ka një gojdhën të bukur dhe të hidhur që na ka ardhur nga lartësia jonë. Pra, folja ka ardhur, është në të kryeren. Ka ardhur. Koha mëse kryer, tregon se veprimi treguar nga folja ka përfunduar para një qasti të saktuar të së shkuares. Për shambull, qieli kishte marrë një ngjyrë të errët. Folja kishte marrë. E kemi foljen në kohën mëse të kryer. Koha e kryerit i shkuar. Tregon se veprimi treguar nga folja ka përfunduar para një qasti të së shkuares. I pata thënë të lajmëron të po ai kishte harruar me sa duket. Foljen në kohën e kryer të shkuar e kemi pata thënë. Koha e ardhme. Tregon se veprimi treguar nga folja kryet pas qastit kur ne flasim ose shkruajmë. Koha e ardhme ka dy nëndarje, të ardhmen dhe të ardhmen e përparme. Koha e ardhme. Këtë shtunë do të flem jashtë në pëll. Folja në të ardhmen është do të flem. Dhe koha e ardhme përparme, me siguri do ta ketë marrë vesh arbeni që ka iku në Gjermani. Këtu kemi foljen, do ta ketë marrë. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia mësimore, kohët e thjeshta dhe kohët e përbëra të foljet, miru pafshim dhe suksese.